Reparti intensiv në spitalin e përgjithshëm Daud Mustafa në Prizren ka përfituar investime të theksuara, duke rritur cilësinë e shërbimeve ndaj qytetarëve që kanë nevojë. Sipas drejtorit ekzekutiv të këtij institucioni shëndetësor Osman Hajdari, fokusi kryesor i investimeve kanë qenë repartet kritike. Njësinë koronare kemi investu në kujdesin intensiv qendror, në sallat operative, në bllokun operativ. Në tërësi, projekt strategjik që është bashkë me SHSK-n është reparti i pediatrisë dhe internës, një repart i cili ka qenë në gjendje jashtëzakonisht të keqe. Kjo përpos investimit u kanë edhe sfidë, për shkak se interna dhe reparti i pediatrisë përfshin rreth 25% në total të krejt spitalit. Ahmet Gashi nga Studençani Suarekës, që ka të shtruar në repartin e intensivës nënën, thotë se këtë herë nuk pati nevojë të blej barna. Kom nonën në intensiv stacion, është orëzuar, edhe tash është pak më mirë, është që 8 ditë këtu, dhe jemi nga Gjermania, kemi arpin nga Gjermania. Mirë, në kanë prej shumë, mirë, kanë ardhur dhe kanë marrë nonën atje, në fshat e kanë marrën, edhe shërbimet jemi të kënaqur. Për momentin deri sot jemi të kënaqur me shërbim. Mirë. Ka me blej diçka? Jo, për momentin jo. Kanë kontrollu të gjitha hallkat e sistemit të furnizimit me barna. Prej barnatorit doracake që ekziston në repart deri tek barnatorja qendrore. Kur ky vërtetohet që çaj bari ose çaj ilaçi nuk është as në barnatorin qendrore, pastaj pacientit i jepet me shku me blej. Në këtë repart u investua në infrastrukturë, gjë që na lehtësoi dhe punën e personelit me të cilin po sfidohemi, thot doktor Samir Eshitaj, shefi i repartit intensiv. Po për momentin veç stafi na mungon, do në stafi anesteziologëve edhe në i teknik trajnum. Për ndryshe, infrastruktura komplet është ndru, dyshemeja se ka qenë shumë e keq, ka pik për fundi, nyjet sanitare janë renovu komplet, dyrt, shtretrit kanë ardhur 3 me 5 komanda se kemi pas thjesht. Projekti për repartin e pediatrisë dhe të internos në Prizren po financohet nga shërbimi spitalor, ndërsa depon e furnizimit të barnave dhe sektorit teknik për vitin 2026 sipas Hajdarit do ta financojë Ministria e Shëndetësisë në vlerën prej 1.5 milion euro.